Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Lerina, pa humbur kohë. Pa. Kam në dorë librin Shoqëria Sfilitur të Byung Chul Hanit. Një libër që po lexoj prej 4 javësh dhe do vazhdojmë ta lexojmë gjithë jetën. Bjerna, bjerna. Derisa të mbaroj librin. Bjerna. Botuar nga berg.al 850 lekë dhe përkthyer në kolanën Shkencë Lumtur, përkthyer nga shqipëruar nga Marcela Likaj. Ecim, jemi në kapitullin Mërzia e Thellë. Teprica e pozitivitetit shprehet edhe si tepric stimush, informacioni dhe impulsesh. Kjo ndryshon rëndësisht strukturën dhe ekonominë e vëmendjes. Si rrjedhoi perceptimi, bëhet i fragmentuar dhe i shpërndar. Ngarkesa në rritje e punës bën të nevojshme një teknikë të veçantë të kohës dhe vëmendjes, e cila nga ana tjetër ndikon në strukturën e kësaj të fundit. Teknika multitasking ndaj kohës dhe vëmendjes nuk përfaqëson ndonjë përparim qytetërues. Si nga gjë e mirë, domethënë. Jo, jo, ja e shpjegoj këtu. Qenjet njerëzore në shoqërinë moderne të vonë, të punës dhe të informacionit, nuk janë të vetmit të aftë për të kryer shumë detyra. Ky është më tepër një regres. Kryerja e shumë detyrave, pra multitasking, është veçanërisht e përhapur te kafshët në mjedisin natyror. Është një teknikë vëmendje thelbësore për mbijetesën në mjedisin e egër. Një kafshë që është duke ngrënë, duhet bëjë dhe detyra të tjera në të njëjtën kohë. Për shembull, të mbajë rivalet garbiqar larg presës së saj. Duhet të jetë vazhdimisht e kujdesshme që të mos kthehet vetë në pre gjatë kohës që është duke ngrënë. Në të njëjtën kohë, ajo duhet të ruajë pasardhësit dhe të ketë në vëmendje partnerët e vet seksual. Në mjedisin natyror, kafsha është e detyruar të shpërndajë vëmendjen e saj në aktivitete të ndryshme, pra ajo nuk është e aftë të zhytet në meditim. Si më thënë, ose është duke ngrënë, ose është duke u çiftuar, jo. Kafsha nuk mund të zhytet krejtësisht në soditje asaj që ka përballë, sepse në të njëjtën kohë i duhet të jetë e vëmendshme edhe ndaj mjedisit përreth. Jo vetëm kryerja shumë detyrave, por edhe se kam blerë se po bëj një pauzë, por kam parë një dokumentar ku majmunët ndërkohë që bënin seks rinin dhe ruanin i vërdall. Biles kam parë një majmunesh që edhe hante banane. Dhe bravo i qoftë. Banane kështu të verdha nga këto të pemës. Qartë. Se ku e lash librin, a? A që 24 jemi. Pra kafsha nuk mund të zhytet krejtësisht në soditjen asaj që ka përballë, sepse në të njëjtën kohë i duhet të jetë e vëmendshme edhe ndaj mjedisit përreth. Jo vetëm kryerja e shumë detyrave, por edhe aktivitetet si lojrat kompjuterike gjenerojnë vëmendje të gjerë, por të cekët, çka është e ngjashme me vigjilencën e një kafshe të egër. Zhvillimet më të fundit shoqërore dhe ndryshimi strukturor i vëmendjes po i afrojnë shoqërinë njerëzore gjithnjë më shumë me natyrën e egër. Ndërkohë, për shembull, bullizmi ka arritur një nivel pandemik. Shqetësimi për jetën e mirë, që përfshin edhe bashkëtesën e suksesshme, po i lë gjithnjë më shumë vendin shqetësimit për mbijetesë. Arritjet kulturore të njerëzimit, të cilat përfshin edhe filozofinë, ja kushtojnë vëmendjes së thellë dhe soditse. Kultura presupozon një mjedis në cilin vëmendja thellë dhe përqendruar mund të arrihet. Vëmendja thellë po zëvendësohet gjithnjë më shumë nga një formë tjetër e vëmendjes, hipervëmendja. Në anglisht ka hyperattention. Zhvendosja shpejt e përqendrimit midis një shumë llojshmërie detyrash, burimesh informacioni dhe procese, është karakteristikë e kësaj vëmendje të shpërndar. Duke qenë se shoqërohet edhe nga një tolerancë e ulët ndaj mërzisë, ajo nuk e lejon zhvillimin e mërzisë së thellë, e cila është gjendje e rëndësishme për procesin krijues. Walter Benjamin e quan këtë mërzitje të thellë një zog ëndrash që çel vezën e përvojës. Nëse gjumi është kulmi i relaksimit fizik, mërzia e thellë është kulmi i relaksimit mendor. Një ritëm i vrullshëm nuk prodhon asgjë të re. Ajri prodhon dhe përshpejton atë që është tashmë ekzistuese. Benjamin ngre shqetësimin se këto fole relaksimi dhe kohe të zogut të ëndrave po zhduken gjithnjë më shumë në epokën moderne. Askush nuk, në thonjza, tjerë dhe ëndë më. Mërzia është një, thonjza, robë e ngrohtë gri e veshur nga brenda me cohën më të ndezur dhe shumë gjyrshe të mëndafshit, dhe me cilën mbështillemi kur ëndrrojmë.
të mbështjellë në arabeskat e saj, ndjehemi si në shtëpi. Pra këto janë gjithë citime nga Walter Benjamin. Me zhduken e relaksimit, humbet dhuntia e të dëgjuarit dhe zhduket bashkësia e dëgjuesve. Komuniteti inaktiv është diametralisht i kundërt me të. Dhuntia e dëgjuarit bazohet pikërisht në aftësinë për të kushtuar vëmendje të thellë dhe soditse, në të cilën egoja hiperaktive nuk ka akses. Kush mërzitet gjatë ecjes dhe nuk ka tolerancë ndaj kësaj gjendje, do të vi vërdall duke përpëlitur i shqetësuar ose do të kërkojë të ndjek këtë apo atë aktivitet. Ndërsa ai që ka tolerancë më të madhe ndaj mërzisë do të kuptojë pas një farkohe se ecja në vetvete është ajo që e mërzit. Kështu ai do shtyhet të gjejë një lëvizje krejtësisht tjetër. Vrapimi apo gara nuk është një lloj i ri ecje. Është thjesht ecje e përshpejtuar. Kërcimi ose lundrimi përfaqëson një lëvizje krejtësisht tjetër. Vetëm njeriu mund të kërcejë. Duke ecur ndoshta e ka plotë një mërzie thellë. Kështu që përmes kësaj mërzie ai kaloi nga hapi i ecjes në atë të kërcimit. Krahasuar me ecjen lineare të drejtë, kërcimi me lëvizje të tij të zbukuruara është një luks që shmanget plotësisht parimit të arrivizmit. Termi vita kontemplativa, që besoj do të jetë jetë e vita e kënaqur apo përmbushur, nuk ka për qëllim të rithërres në mënyrë nostalgjike një botë në fillesat e veta. Ajo është e lidhur me atë përvojë të qenies, sipas së cilës e bukura dhe përsosura janë të pandryshueshme dhe të pavdekshme dhe shmangen çdo aksesi njerëzor. Gjendja themelore që dallon është habia për mënyrën se si janë gjërat, që nuk ka të bëjë fare me prakticitetin apo procesualitetin. Habin tashmë e zëvendëson dyshimi kartezian modern. Megjithatë, aftësia për meditim nuk duhet lidhur me qenien e përhershme. Pikërisht ajo që rri pezull, që nuk bie në sy ose është kalimtare, zbulohet vetëm para vëmendjes së thellë medituese. Vetëm përsjatja e vazhdueshme ka qasje në fenomene të gjata dhe të ngadalta. Ky kapitull ka dhe a mund të lexojmë një gjysmë faqe o Arten që ta mbylli me nder apo? Mirë, hiqe këngën, ta mbyllim direkt me reklama, apo jo, apo ta lëmë për herën tjetër. Si thua ti Blerina? Do ta mbarojmë këtë kapitull, mirë. Po flisim për format apo për gjendjet e shtrira në kohë që shmangin hiperaktivitetin. Paul Cézanne për shembull, ky mjeshtër i vëmendjes së thellë meditative, një herë tha se mund të shihte edhe aromën e gjërave. Ky vizualizim i aromave kërkon vëmendje të thellë. Në gjendjen sodice, pra meditative, njeriu del jashtë vetes, si thuash, dhe zhytet mjedisin përreth. Merleau-Ponty e përshkruan soditen meditative të Cézannit për peisazhin si një lloj eksternalizmi ose deinteriorizimi. Dhe shkruan Merleau-Ponty këtu. Fillimisht ai u përpoq të sqaronte shtresat geologjike. Pastaj ndaloi së lëvizuri dhe vështroi derisa, siç tha zonja Cézanne, i dolën sy të vendit. Peisazhi, tha ai, mendohet brenda meje. Un jam vetdia e tij. Vetëm vëmendja thellë parandalon paqëndrueshmërinë e syve dhe krijon përqendrimin që është në gjendje të shtrëngojë duart endacake të natyrës. Pak të përqendrim meditativ, vështrimi endet i shqetësuar dhe nuk shpreh asgjë. Mirë po, arti është një akt shprehjes. Edhe Nietzsche, i cili zëvendësoi qenien me vullnetin, e di se jeta njerëzore përfundon në hiperaktivitet vdekjeprurës, ku çdo element soditës përjashtohet prej saj. Dhe citon Nietzschen. Për shkak të mungesës së qetësisë, qytetërimi ynë po përfundon në një barbarizëm të ri. Kurrë më parë, aktivët, do të thënë ata që nuk pushojnë, nuk kanë patur më shumë vlerë se sot. Prandaj një nga korrigjimet e nevojshme që duhet i bëhet karakterit të njerëzimit është të forcojnë në masë të madhe elementin soditës. Ky ishte kapitulli Mërzia e thellë e librit Shoqëria e sfiditur të Byung Chul Hanit. Do të vazhdojmë javën e ardhshme me Vita Aktiva. Bukur. Do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, një shkëputje të shkurtër për edicionin informativ dhe më pas do të kthehemi për të vijuar deri në orën 20.